Në shë Allahu Teala do të ndalim tek emri më i madh i Zotit, normalisht që Ismullah il Azam, emri më i madh, emri më madhështor i Allahu Gjellegjelanu, që konsiderohet edhe emri bazë i Zotit, Allah. Ky do të jetë emri, në shë Allahu Teala, me cilin ne do të ndalim i sot për të analizuar, pastaj për të parë se çfarë refleksionesh mund të kemi ne si besimtarë, dhe si duhet të reflektojmë ne në jetë në kësaj bote në përmjet këti emrit Zotit Gjellë Gjellalu. Tham që është emri bazë i emrave të Zotit, pra përmendet Allahu, pastaj përmenden emrat e tjertë Allahu Gjellë Gjellalu. Është emri përveçëm, emri me cilin nuk quhet asë kush dhe se ka pretenduar asë kush dhe nuk e meriton asë kush përveç Zotit vetëm absolut Allahu Gjellë Gjellalu. Emri i cili është vështirë të përkthehet dhe zakonisht tregohet i papërkthyer, sikur zemrat, mendjet e njerëzve, kudo që janë në botë, e thithin këtë emër dhe bëjnë pjesë të jetës tyre, pa pas nevojë për ndonjë përkthim kush e di se çfarë. Pra vetë ky emër, Allah, mënyra se si thuhet, mënyra se si shqiptohet, mënyra se si njeriu e trajton në lutjet e tij dhe në duat e tij, e bën besimtarin dihet mirë, madje ka pas për atyre njerëzve që nuk kanë lidhje me fenë e Zotit fare, që u kanë pas dhënë smurve të tyre, emrin Allah, flitet për psikolog holandez, cili një psikolog holandez i cili smurve të tij i jepte për të përsëritur emrin Allah me mijë herë në ditë. Thjesht thuj Allah, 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 Allah. Kur e kanë pyetur disa prej muslimanëve, ka thënë pse? Ka thënë në bazë të studimeve të mia kam parë se është përdorimi i këtij emri ose fraza, i ka thënë faktikisht, e bën njëri që të shkarkojë të gjitha energjitë negative të akumuluar në trupin e tij dhe në mendjen e tij. Emri i Zotit Allah. Ka thënë Zotë Gjellë Gjellalu në Kur'an, Wadillahi esma ul husna. Allahu ka emrat bukur. Allahu ka emrat bukur.